Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky përbërës i cili gjendën në shtëpinë të uaj, pastron veshkat në mënyrë naturale. Veshkat mundësojnë trupit eliminimin e helmeve dhe na ndihmon në qarkullimin e mirë të gjakut. Fatkeqësisht, ato funksione vitale mund të jenë të dëmtuara nga shkaqe të ndryshme. Gurzat e veshkave janë ndërsëmundjet e veshkave të cilat janë shumë të shpeshta dhe sulmojnë mira njerëz në të gjithë botën. Gurzat në veshka formojnë substanca të caktuara në urinën e një personi, që bëhet shumë i përqendruar. Kjo rezulton në minerale dhe në substanca të tjera në urinën e tyre, duke u kristalizuar mbi sipërfaqen e brendshme të veshkave. Nëse keni probleme të tilla, kjo recetë do ju ndihmoj. Përbërësit që u duhen janë: një grusht me majdanoz ose flet koriandri dhe ujë. Por si të përgatisni këtë recetë? Pritni majdanozin dhe koriandrin në pjesë të vogla dhe nxirrni në një tenxhere. Shtoni ujin e pastër dhe e zini për 10 minuta. Lerini të ftohet, pastaj ujin e nxirrni në një shishe të pastër. Masi i keni nxjerrë në një shishe të pastër, e mbani në frigorifer që të ftohet. Por si ta përdorni këtë recetë? Pini një gotë në ditë dhe shumë shpejt do të vëreni dallimin. E gjithë kripa dhe helmet e tjera do të dalin nga veshkat tuaja nëpërmjet urinës dhe do ju ndihmojnë që të mbani veshkat sa më mirë dhe ato të punojnë në funksionin e tyre optimal. Çdo ditë, mendjet tona përpunojnë mira informacione në trupat tanë dhe ato performojnë mira veprime. Pasi që jetojmë në një jetë dinamike, mund të mos i vërejmë shenjat të cilat mund na i dërgoj trupi jonë, e pasojat e këti mos funksionimi mund t'jenë drastike. Shenjat kryesore që mund të paraqeset trupi juaj nëse keni probleme me veshkat janë: ndryshime në urinë. Veshkat janë ato që prodhojnë urinën dhe eliminojnë mbeturinat përmes saj. Ndryshime në frekuencë, aromë, ngjyrë dhe pamje të urinës nuk duhet të ignoruar. Ndryshime më të shpeshta janë: rritja e nevojës për të urinuar, sidomos gjatë natës, 4 deri në 10 herë në ditë konsiderohet normale. Gjaku në urinë. Veshkat e shëndetshme filtrojnë mbetjet nga gjaku dhe prodhojnë urinën. Por nëse filtra dëmtohen, qelizat e gjakut mund të shkojnë në urinë. Shenjë tjetër është urina e shkumëzuar. Shkuma në urinë, sidomos ajo që të bëhet dhe lëshon ujin në tualet, disa herë tregon se proteinat e padëshiruara gjenden në urinë. Shtypja e lartë e gjakut. Sistemi i qarkullimit të gjakut dhe veshkat varen nga njëri tjetri. Veshkat kanë nefrone që filtrojnë mbeturinat dhe lëngjet e tepërta nga gjaku. Nëse enët e gjakut janë të dëmtuara, nefronet nuk marrin oksigjen dhe lëndë ushqyese të mjaftueshme. Ja pse shtypja e lartë e gjakut është shkaktari i dytë i dëmtimeve të veshkave. Në këto raste duhet të kontrolloni shtypjen e lartë e gjakut për t'u shmangur dëmtimit të veshkave. Po ashtu merrni ushqime të pasur me acid folik, pasi lidhen me prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut dhe ndihmojnë në parandalimin e anemisë. Një shenjë tjetër e problemeve me veshkat janë në sytë e fryrë. Një shenjë e hershme një sistemi filtrimi të veshkave është ai i dëmtimit dhe paraqitjes së proteinave urinare që rezulton në fryrje në zonën rreth syve. Fryrja rreth syve mund të shpjegojë me faktin se veshkat po lëshojnë një sasi të madhe të proteinave në urinë në vend që të shpërndajnë atë nëpër trup. Në këto raste, nëse jeni të sigurt se po ushqeheni mjaftueshëm dhe po merrni mjaft proteina, por vazhdoni të keni sytë e intur, atëherë vizitoni mjekun tuaj. Një shenjë tjetër që japin veshkat janë dhimbjet e shpinës. Dështimi i veshkave mund të rezultojë në dhimbje shpine, që zakonisht është e fortë dhe nën ka fazën e krahërorit. Mund të ndihet në pjesën e përparme të zonës së ijeve. Dhimbja e shpinës dhe këmbëve mund të shkaktohet nga cistët e veshkave. Dhimbja e shpinës shkaktohet nga mos funksionimi i veshkave dhe shoqërohet nga të përzjera, të vjedha, temperaturë e lartë e trupit dhe urinimi i shpeshtë. Dhimbjet normale të shpinës që nuk kanë të bëjnë me veshkat janë lokalizuar dhe paraqitur papritur, pa temperaturë. Nëse keni dhimbje shpine dhe hapet për dhimbjet nuk kanë efekte,
atëherë vizitoni më njëherë mjekun tuaj. Një shenjë tjetër që hapin veshkat e dëmtuara janë entjet të kyçeve, duarve dhe këmbëve. Veshkat që nuk e kryejnë punën e tyre si duhet, nuk i heqin nga trupi lëngjet e tepërta. Kjo çon deri në mbajtjen e natriumit që shkakton entjet të kyçeve, të këmbëve dhe të duarve. Entjet në pjesën e poshtme të trupit po ashtu sinjalizojnë një sëmundje të zemrës, mëlçisë dhe problemeve të vetë këmbëve. Në këto raste, ilaçet që zvogëlojnë sasinë e gripës dhe heqin lëngjet e tepërta nga trupi mund të ndalojnë entjen. Mirë po nëse nuk kanë ndikim, atëherë duhet të shkoni më njëherë tek mjeku. Një shenjë tjetër e problemit të veshkave është gulçimi. Gulçimi, pas një veprimi si pasojë sëmundjeve të veshkave, shkaktohet për dy arsye. Së pari, lëngjet e tepërta në trup shkojnë në mushkëri, kur veshkat nuk punojnë si duhet. Së dyti, anemia e zvogëlon sasinë e oksigjenit në trup dhe më pas shkakton vështirësi në frymëmarrje. Ka shumë arsye për gulqim, si që janë, mos funksionimi i veshkave, astma, sëmundje të mushkërive ose infarkti. Nëse vëreni që vazhdimisht keni vështirësi në frymëmarrje, pasi keni bërë thjesht një punë të vogël, atëherë duhet të shkoni më njëherë tek mjeku. Një shenjë tjetër është aroma e keqe e gojës dhe shija metalike në të. Kur lëndët e panevojshme grumbullojnë në gjak, shija e ushqimeve na duke ndryshe dhe na mbetet një shije metalike në gojë. Aroma e keqe e gojës është një tjetër shenjë e shumë toksinave në sistemin e qarkullimit të gjakut. Madje ndodh edhe që nuk të hahen mishrat dhe humbet oreksi në përgjithësi, gjë që çon deri në humbje të peshës. Në këto raste ka shumë arsye pse ushqimet mund të kenë shije metalike, duke filluar nga alergjitë e deri në shëndetin e dobët i gojës. Normalisht, shija metalike duhet të hiqet së paku dhe duhet të trajtohet më njëherë. Mirë po nëse shija metalike paraqitet përpara, atëherë duhet të kontaktoni më njëherë mjekun. Lëkura e thatëve që kruhet është një shenjë tjetër e problemeve me veshkat. Veshkat kryejnë punën të mëdha përderisa i nxjerrin beturinat dhe lëndët e tepërta nga trupi, dhe mundësojnë prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut, si dhe mirëmbajtjen e sasisë së duhur të mineraleve në trup. Lëkura e thatë që kruhet sinjalizon se veshkat nuk po i balancojnë mineralet dhe lëndët ushqyese që rezulton në sëmundje të kockave dhe të veshkave. Nëse ju keni lëkurë të thatë dhe që kruhet, provoni të pini sa më shumë lëngje, por mos harroni të konsultoheni me një mjek përpara se të merrni ilaçe për kruajtje, pasi disa prej tyre mund të keqësojnë funksionin e veshkave edhe më shumë. Dhimbja e kockave, lodhja dhe molicja është një shenjë tjetër që tregon se keni probleme me veshkat. Veshkat funksionale dhe të shëndetshme e shëndrojnë vitaminën D në trupin tonë për t'i mbrojtur kockat dhe për t'i bërë ato më të forta dhe për të prodhuar hormonin E po, ky hormon luan një rol shumë të rëndësishëm në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Kur veshkat nuk punojnë mirë, ato prodhojnë më pak këto hormon. Rënje e qelizave të kuqe të gjakut, të cilat e bartin oksigjenin, rezulton në lodhje të menjëhershme të muskujve të trurit. Zakonisht njerëzit me sëmundje kronike të veshkave kanë anemi. Anemia mund të zhvillohet kur dikush i ka funksionale vetëm 20-50% të veshkave. Nëse ju flini mjaftueshëm, mirë po vazhdoni të jeni të lodhur, të molisur dhe keni pak energji, duhet të vizitoni më njëherë mjekun tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ti jetosh në këtë botë të zënë, e bën shumë të lehtë të humbasësh disa mesazhe që trupi ynë mund të dërgojë. Çdo ditë, mendjet tona përpunojnë informacione. Trupat tanë kryejnë mira veprime, dhe pasojat e mos funksionimit dhe reagimin ndaj këtyre sinjaleve mund të jetë drastike. Ne kemi bërë një listë me shenjat që tregojnë se veshkat tuaja nuk po funksionojnë si duhet. Së pari, sa prej këtyre sinjaleve ju ka dërguar trupi juaj? Gjumi i vështirë, kur veshkat tuaj nuk funksionojnë si duhet, kjo do të thotë që toksinat nuk mund të dalin nga urina dhe mbeten në gjak. Rritja nivelit të toksinave bën më të vështirë rënjen e gjumë. Kjo është arsye pse kur bëni më pak gjumë, rrisni shanset për të rënë funksionet e veshkave. Njerëzit me sëmundje kronike të veshkave
zakonisht vuajnë nga apnet e gjumit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.